Ju përshëndet shikues e ekranit të Premium Channel, jemi së bashku me ofertën e ditës në dritaren tonë të komunikimit, ku si gjithnjë ju njiheni me resortet më në zëtë momentit dhe ne ju prezantojmë alternativat më të mira se ku do të keni mundësinë që të kaloni pushimet uaja të verës. Sot do të nisemi drejt Antalias për të vizituar një resort i cili është i pozicionuar në zonën e Larës dhe është ndërtuar në vitin 2016, pra po flasim për një resort relativisht të ri i cili ofron cilësinë më të lartë jo vetëm të akomodimit, të shërbimit, por njëkohësisht edhe të gjitha aktiviteteve të ndryshme dhe të shumta që shërbehen për gjatë gjithë ditës. Bëhet fjalë për Trendy Lara, një resort mjaft i këndshëm, mjaft i bukur dhe i dashur për të gjithë ata që pushimet e tyre i bëjnë së bashku me fëmijët, për shkak sepse është një resort i cili ka menduar deri në detaje për pushimet familjare. Një resort i cili është i pozicionuar në zonën e Larës dhe është i rrethuar nga një shumëllojshmëri pemësh, duke krijuar kështu një pyll në mënyrë që ajri të jetë i freskët, edhe pse temperaturat e verës janë relativisht të larta dhe të nxehta, por kjo nuk do të jetë për asnjë çast problem për shkak sepse ky resort është i bekuar disi nga natyra. Menjëherë do të keni mundësinë që të akomodoheni në ndonjë nga dhomat, të cilat ndodhen në godinën kryesore, të cilat ofrojnë pamje fantastike, jo vetëm të kopshteve plot gjelbërim, por njëkohësisht edhe të pishinave të shumta që Trendy Lara ka vënë në dispozicion të gjithë pushuesve të tij, për të gjithë ata që në fakt nuk e kanë shumë pikë të dobët ujin e kripur të detit, edhe pse në të vërtetë Trendy Lara ka venduar që ta sjellë të gjithë atë imazhin pikërisht brenda këtij resorti. Dhomat janë të arreduara me fjalën e fundit të teknologjisë, ku secili prej jush do të ketë të gjitha facilitetet e nevojshme për një qëndrim komod, si për ata që zgjedhin të pushojnë çift, por edhe për ata që pushojnë së bashku me fëmijët e tyre. Do të ketë secili prej jush hapësirat e dedikuara edhe brenda dhomës, në mënyrë që të ndjeheni sikur jeni në shtëpi dhe të mos mendoni për asnjë çast që në të vërtetë jeni duke pushuar në një dhomë të resortit. Duke qenë se është një resort i cili ka menduar në detaje për të gjithë familjen, sigurisht që ka menduar edhe për mënyrën se si ju do të ushqeheni. Në plot 6 restorante të cilat operojnë me menun a la carte, do të provoni kështu shijen meksikane, italiane, ato kineze apo shijen tradicionale otomane. Sigurisht do të keni edhe një restorant kryesor i cili do të shërbejë kështu nëpërmjet konceptit bufe, duke shërbyer përgjatë mëngjesit, drekës apo edhe mbrëmjes për të gjithë ata që nuk duan të eksplorojnë me shijen e tyre në restorantet me menu a la carte, por duan të qëndrojnë besnik zgjedhjeve dhe përgatitjeve të shefit të kuzhinës me pesë yje, i cili ka menduar që të sjellë në formën më të bukur dhe më elegante të mundshme të gjithë shijen e mirë dhe të bollshme otomane. E me njëherë më pas do të keni mundësinë që të shijoni aktivitetet e ndryshme që ofrohen për gjatë gjithë ditës, pasi nuk do të mund të themi që jemi me pushime në rast se nuk argëtohemi, nuk shijojmë pishinat apo nuk shijojmë rrezet e diellit. Në zonën e jashtme do të ndodhen më shumë se 4 pishina, të cilat janë të madhësive të ndryshme, me më shumë se 8 rëshice të ndryshme dhe një aquapark të dedikuar tërsisht të vegjëlve, ku secili për jush do të zgjedh vetë hapësirën në të cilën dëshiron që të pushojë në ndonjë nga pishinat të cilat janë të thellësive dhe madhësive të ndryshme, apo në rast se dëshironi që të shijoni kështu rrezet e diellit pranë plazhit, ku pa diskutim që stafi resorti do t'ju asistojë që t'ju çojë deri atje në mënyrë që të relaksoni dhe të pozicionoheni në ndonjë nga shezlonet të cilat janë pikërisht të zonës plazhit privat që Trendy Lara ka për pushuesit. Dhe në fakt rruga deri në plazh do të jetë mjaft interesante, pasi rrugës do të haseni edhe me lumin që kalon dhe duket sikur e pushton Trendy Lara në mënyrë që pamja juaj të jetë edhe më fantastike për të relaksuar jo vetëm trupin, por njëkohësisht edhe mendjen. Madje këtë të fundit do të keni mundësinë që ta bëni edhe në zonën e spas, si një nga zonat më interesante të këtij resorti, ku ofrohen shërbime të ndryshme të masazheve, të banjës së famshme turke apo hamamit, por njëkohësisht edhe të trajtimeve të ndryshme estetike për të gjitha zonjushat edhe zonjat të cilat duan ta llastojnë edhe më veten e tyre, dhe pse jo, duke qenë se janë duke pushuar në një resort me pesë yje, nuk mund të jetë kurse si tjetër përveç se një shërbim ekselent dhe më se i merituar. Ndërsa mbrëmje do të jenë edhe më argëtuese, pasi nuk do të keni mundësinë që në fakt të shijoni shfaqjet e ndryshme me muzikë live apo festat deri në orët e para të mëngjesit apo shfaqjet e ndryshme me animatorë të cilët vinë në dispozicionin tuaj jo vetëm për të rriturit, por njëkohësisht edhe për të vegjëlit tuaj, por në rast se doni të provoni një shije ndryshe apo të shijoni pushimet tuaja jashtë resortit, pa diskutim që mund të vizitoni qendrën e qytetit, e cila është mjaft e bukur dhe duke ofruar kështu të gjithë komoditetin e nevojshëm për të krijuar kujtime të paharrueshme dhe për të marrë pak nga shija otomane. Dhe me të drejtë në fakt, pasi Trendy Lara është pozicionuar në një pikë shumë strategjike, vetëm 15 km larg aeroportit,
dhe vetëm 10 minuta larg qendrës së Antaljas. Dhe në qendrën e Antaljas jemi sigurt që do të humbisni pasaj duke shijuar jo vetëm pazaret apo tregje të ndryshme duke blerë dhe duke shpenzuar kështu për veshjet që dëshironi të merrni me vete apo suvenir të ndryshëm për t'u bërë dhuratë miqve tuaj të zemrës apo për shijuar ato mbrëmjet duke humbur kështu në rrugicat e qendrës së Antaljas, e cila është mjaft fantastike dhe që vlen të vizitohet, e pse jo kur ndodhet kaq afër dhe kaq pranë këtij resorti. Por për t'ju dhënë edhe më shumë informacion dhe për të pasur një panoram edhe më të përgjithshme sa i takon këtij resorti dhe pushimeve tuaja atje, ju ftoj të ndiqni një insert në vijim dhe më pas do të rikthehemi në studio. Rrjeti i resorteve Trendy është i njohur për mikpritjen e saj dhe nuk e ka dëmtuar kurrë cilësinë e saj të shërbimit, që është miratuar shpesh nga të ftuarit e saj që nga viti 1994. Antarja më e re e këtij rrjeti resortesh luksoz është Trendy Lara, që prej vitit 2016 ky resort mikpret pushues të shumt, duke i ofruar një pamje fantastike jo vetëm të resortit, por edhe të bukurive natyrore që zona e Larës ofron, e njohur nga të gjithë për plazhet e saj meror. Ju do të shijoni një pushim të qetë dhe do të humni vete në mëgjin e lumit Aksu, i cili rrjedh pranë jush në zemër të natyrës që është afër qendrës së qytetit të Antaljas dhe 15 minuta larg nga aeroporti. Trendy Lara ofron një pamje 360 gradë të pyjeve të Larës dhe pyjeve të Belekut dhe do t'jeni një me natyrën, do të shijoni kënaqësinë e përjetshme të detit, diellit, pishinës dhe shijeve të veçanta të shishme të përzierë me gëzim dhe momente të paharrueshme. Zbuloni ambientin energjik të Trendy Laras, restorantet me stil, barat e shumta, klubin e çmendur të adoleshentëve, botën magjepsëse për fëmijët, dhomat emocionuese të lërave dhe qendrën spa relaksuese. Stafi miqësor i Trendy Lara është në shërbimin tuaj për t'ju ofruar një përvojë ekskluzive dhe tërheqëse pushimi. Me konceptin e saj ultra all inclusive, ju do të mund të provoni shije nga kuzhina turke dhe botërore të përgatitura me cilësinë më të lartë në restorantet à la carte me 6 tema të ndryshme dhe bufe të hapura. Mund të sfidoni temperaturat e larta të verës duke u freskuar me koktejlet e ofruara nga baret e këtij resorti dhe të dorëzoheni natyrës, muzikës, plazhit ose pishinës dhe të vazhdoni të relaksoheni në diellin mesdhetar. Çdo detaj është menduar edhe për mysafirët e vegjël. Ata do të shijojnë pushimet me një koncept të mrekullueshëm të shoqëruar nga ekipi profesionistë i animacionit të fëmijëve në klubin e tyre dhe do të kalojnë bukur në pishinën e të fëmijëve me 4 rëshice të ndryshme ujë që janë krijuar ekskluzivisht për ta. 6 rëshice të ndryshme ujë të dizajnuara për të rriturit, pishinat e jashme dhe të brendshme që ngrohen jashtë sezonit të verës dhe një plazh i gjerë ekskluziv për mysafirët e Trendy Lara do t'i shtojnë emocionet përvojës tuaj të pushimeve. Me programet plot ngjarje të ofruara nga grupet e shfaqjeve profesionale dhe ekipi animacionit, ju do t'jeni në zemër të botës argëtuese ditë e natë. Me masazhet dhe trajtimet të ofruara nga ekipet profesionale në qendrën e spas, do të keni mundësinë të relaksoni trupin dhe shpirtin tuaj në banjat turke, banjat me avull dhe zonat rekreative. Me vendodhjen e saj të përshtatshme që jep mundësinë për turne ditore në qytetet antike të Sidës, Perg dhe Aspendos, Trendy Lara ofron eksperienca të ndryshme me objekte tregtare dhe dinamikën unike të qytetit. Fushat e golfit Belek janë në një distancë me makinë prej 3 deri në 5 minuta për adhuruesit e golfit. Akuariumi Antaljas, i cili është një nga akuariumet më të mëdhenj në Europë dhe dy sisteme të ndryshme teleferiku me pamje panoramike të maleve, detit dhe qytetit, do t'ju japin mundësinë të shihni bukuritë magjepsëse të Mesdheut. Trendy Lara ofron gjithçka për pushimet tuaja familjare. Jemi rikthyer kështu në studio pasi keni ndjekur të gjithë insertin ilustrues sa i takon Trendy Lara dhe besoj keni marrë të gjithë informacionin e nevojshëm sa i takon pushimeve tuaja në këtë resort dhe mua nuk më ka mbetur gjë tjetër veç se t'ju bëj me dije detaje teknike të ofertës. Vastur operator ka menduar që të sjell përpara jush një çmim promocional dhe mjaft të reduktuar nga çmimi fillestar prej 933 euro për person në vetëm 669 euro për person. Është një çmim i konsiderueshëm i reduktuar i cili do të ndihet edhe më shumë
shumë, sidomos për ata që do të pushojnë së bashku me familjen e tyre, por mos harroni që kjo ofertë është e vlefshme për rezervimet që kryen sot dhe nesër. Ndaj nxitoni të telefononi në 069 70 13 13 1 ose të kontaktoni me çdo agjenci VAS member. Mos harroni që nuk është vetëm një datë, por janë plot 3 data të cilat do të jenë në dispozicionin tuaj për të nisur me një charter të jetë komod nga Tirana drejt Antalyës në datën 21 maj, 25 maj dhe 28 maj. Ndaj mendoni data tuaja të pushimeve pikërisht në raport me këto data dhe shijoni pushimet tuaja ultra all inclusive tek Trendy Lara, duke qenë se është një resort I cili premton pushime të magjishme për të gjithë familjen. Kështu kemi mbërritur në fund edhe për episodin e sotëm, sigurisht do të shihemi në ofertën e radhës me të tjera destinacione dhe të tjera resorte dhe të tjera zgjedhje përpara jush. Deri atëherë, mirupafshim.